Ja ku jemi dhe bëm lidhjen direkte me Miranda Troci nga Peshkopia, një dibranas e jashtëzakonshme, një grua që siç tham që në mëngjes kur i lajmërova se do ta njoftojmë sot në program, me dashuron vargun kombëtar, ajo vishet me veshje kombëtare sa herë që del në vende publike, shkruan dhe këngë për tekste për këngë në fakt dhe ka marr shumë mirënjohja, aq shumë sa që njerëzit thonë që ndoshta ka rekordin për mirënjohjet dhe çmimet që ka marrë për poezitë që ajo shkruan dhe për 4 librat që i ka botuar deri më tani. Është pra një grua burrnesh, një grua patriote, të cilën mezi presim ta njoftojmë tani në Happy Day dhe e kemi në lidhje nga Peshkopia zonjën Miranda Troci. Mirëmëngjesi, mirë se vini. Mirëmëngjesi, përshëndetje TV Klani, përshëndetje gjithë teleshikuesit. Faleminderit shumë. Peshkopia. Shumë faleminderit zonja Miranda. Si jeni zgjuar sot? Si është mëngjesi në Peshkopi? Ka diell, ka shi? Si është dibra sot? Koha është e vranët dhe po bie shi tani. Nuk e dëgjoj mirë vetëm pak zëre, nëse mundet regjia, po. Më përsërisni edhe një herë si është dibra, më falni, si është Peshkopia, po? Është kohë e vrantë dhe po bie shi tani. Është vrantë, ëh? Është qyteti më i ftohtë në Shqipëri. Qyteti më i ftohtë në Shqipëri? Po. Ah, nuk ka rënë borë ende? Janë zonat më të ftohta janë. Nuk ka rënë borë? Jo, në përmalje ka rënë, kurse këtu në qytet jo, jo akoma. Aha, shumë mirë. Mirë, unë ju prezantova pak më herët zonja Troci dhe thashë që ju keni qef të shkruani për çështjet kombëtare dhe çdo herë pra jeni me veshje kombëtare ose të paktën kuqezi ashtu siç jeni veshur sot. Më tregoni pak pra për atë që keni bërë deri më sot, pra keni qenë edhe jeni poete, më herët keni ligjëruar gjithashtu si mësuese, autore teksteve të këngëve dhe autore 4 librave. Si u shkon jeta pra në këtë aspektin profesional? Do të pyes publikun një herë, ju përshëndes publikun në cili më ndjek tani në këtë momente. Kush do të thënë kush është Miranda Troci dhe nga vjen? Miranda Troci është bi e lindur në fshatin Reç të Dibrës dhe jeton në Peshkopi. Është nënë e 4 fëmijëve, aktualisht jam e ve, sepse kam humbur bashortin në vitin 2011. Kam studiu për histori dhe gjeografi. Nga vitin 96 deri në 2016 kam punuar mësuese në fshatin Pushalie të aty ku kam nësëruar. Më përpara kam punuar llogaritare dhe nga qefi, nga pasioni aty u zbulova talentin tim të shkrimit. Më përpara kam gëzuar titullin se në gjykohën e gjagjit e në verë ishte atëhere, unë recitoj e poezi për para publikut, edhe u dekorova me titullin pionier i dalluar. Kurse gjatë, pasi vazhdova shkollën, atë e zbulova, sepse me të shohë që se tani në përmjet qëqërisë, në përmjet ashtu zbulohet talenti. Unë, biles, kur isha mësuese, bëra librin e tim të parë, me titull enciklopedi me poezit e fëmijëve që kisha në kopësht, në shkollë, edhe botova atë. Kurse gjatë ushtrimit profesionit, unë kam shkryo poezi, sa që më patën me të atëhere, asë kisha asë telefon, asë Facebook, sepse nga mundësit ekonomike ishte kjo. Unë një rogë, si thëmine, asë për të klatë, asë për të tha nuk delë. Sepse kur i bje logarisë në fund mojt, delë zero e roga, jo matë botësh libra e të ashtonë. Bilë gjatë kosë që kisha atë, që isha mësuese, këm pas një djallë të smur dhe së m'kala në krah e hapsir asë kërkund për t'i po hajrin, asë në libra, asë në karrierë, me një fjallë më ka hangër kohë shumë për të përkushtu kësaj teme. Unë, si që prezentova, jam autore 4 librave, libri parë është Reçi Kenaria në Nënmaleve, sepse Reçi aty ku jam bijun, vërtet është Kenaria në Nënmaleve të Dibrës, sepse është fshat i parë dhe është mal i parë. Në termin popullor, kurse në termin letrar, quhet Reçi Kenaria në Nënmaleve të Dibrës.
E librin e parë jam kam kushtuar vend lindjes. E librin dytë imi është Troci në pushkën pen. Fisi ku jo mbi unë është fis i parë në rreth të Dibrës. Dhe është fisi nga ku rrjedh gjagjaj im me emrin Baftiar Troci është ai që ka vra atë vezin në Shkodrën nëse dikush e din historinë. Vezi i Shkodrës ka pasur kërkote tokë e kërkote gra në për rrethet tjera, në për nahije tjera, edhe i thot Troci, i thot me dil për balë në mejdan. Edhe është bërë dy luftimi në fushë të Shkodrës, aty atëherë ja hoqi kokën Vezi i Shkodrës, ka qenë gjagjaj im Baftiar Troci. Prandaj këtë titull e përfaqësoi Troci në pushkën Pen. Çdo të thotë ky titull, Troci në pushkën Pen, që ishte edhe i pushkës, edhe i penës. I penës tani, unë rrjedh nga një familje artistësh. Unë thonë që arti edhe është lind edhe trashëgohet. Unë rrjedh nga një familje artistësh. Unë jam besa e vallëtarit të madh Gjevat Fana, i cili është i ndjerësët. Ai ka qenë valtari më i madh i këtyre trojeve etnike, e ndërsa jam bes e shkrimtarit tim, Sadik Troci, i cili ka ushtru veprimtarinë edhe letrare, edhe politike në Maqedoninë e Veriut. Ka qenë përfaqësues diplomatik në ambasadën tonë në Shkup. Ka qenë drejtor i Lëvizjes Ilirida në Gostivar. Ka qenë redaktor i gazetës Vatra, po në Gostivar. E tani, duhet përsa i përket librit tjetër, Toka që më dha emër. Toka që më dha emër i mbazuar ke fenomeni që do i ndodh Dibrës. Politika po do i shfaros Dibrën. Ku bazohem? Sepse në Dibër është projektuar për në të ndërtuar hidrocentrali i Skavicës. Dhe do përmbyten 32 fshatra, do shpërngulen 22.000 banor, do mbyllen me shumë e shumë shkolla, qendra shëndetësore. Do me thanë një përmbytje të përmadhe. Përsa i përket aktiviteteve. Unë jam antare e certifikuar pranë shoqatës për trashëgimi dhe kulturë me qendër në TTO e drejtuar nga profesor Shefki Selami. Unë jam antare e certifikuar e ONU-mit, e shoqatës letrare ONU me drejtuar nga zonja Behare në Ziri. Unë jam këshilltare e shoqatës letrare ABC Poetike Shkup me kryetar zotin Vullnet Sadiku. Aktivitetet e mija janë më shumë Maqedoninë e Veriut. Do të thënë ju pse? Atje sikur ju, edhe pse një popull që ju mohu gjithmonë e drejta, e gjithmonë ka pas tentuar që të zhduket edhe gjuha dhe fjala shqipe, ju e mbroni më mirë se ne dhe. No, faleminderit shumë. Ju edhe pse përpos gjithë torturave, shtypjeve, shfrytëzimeve të sistemeve të kalbura, ju me forcën dhe me vendosmërinë me gjak shqiptari e keni mbrojt traditat, zakonet dhe gjuhën tonë shekullore. E që në vështirë, zonja Miranda, po jemi munduar dhe falinderit shumë që kontribuoni dhe vlerësoni dhe bashkëpunoni me Shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Ne kur folëm në telefon më përmendët që është hera e tretë që ju për festat e nëntorit vizitoni manastirin dhe muzeun dhe keni disa aktivitete aty, kishit përshtypje të jashtëzakonshme e tani do të ndajmë dhe përvojmë bashkë. Unë përsa i përket manastirit, u jam që 3 vjet marr pjesë me datën 29 dorë kemi datën ne që shkojmë vizitojmë manastirin. Unë përshëndes përzemërsisht nga ekrani atë drejtorin e muzeut zotin Zaid Aliu, që është edhe një artist, është këngëtar. Unë diçka më ka ngel përshtypje dhe do ta ngres zërin më të madhe që ta dëgjojnë jo vetëm media, po edhe politika, edhe do të bëjmë një bashkim dhe një sikur një referendum, më dëgjohet fjala. Të gjitha figurat aty në manastir, mua më vjen dhimbje, më vjen dhimbje sepse të shkruhet emri Skënderbeut edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën maqedonse, kjo sikur nuk shkon.
Nuk shkon të gjitha figurat që i kanë bën kontribut kombëtar, gjithë herojt e dijes, e të fjalës, e të penës, aty janë të shkruar në dy gjuhësi. Kjo në vret neve si shqiptar. Unë ngre fjalën më të madhe për këtë temë sidomos. Unë përfaqësoj librin. Unë përfaqësoj librin, unë jam adetare. Unë jam aktiviste, jo arriviste. Se gjithë shka jo arriviste, në termin e fjallës arriviste, kuptoj, që unë i marr suksesin në skenë, jo pra pas skenave. Sepse një poet, një adetar, nëse smerë pjesë në një aktivitet kombëtar, si që është kongresi manastirit, një, është përkujtimi i viktimave të bëllatës në hanë të lezit, unë jam që 3 vjetë resht edhe aty shkojmë e kryjmë aktivitetin, e kemi datën e caktuar që organizohet nga kryetari i bashkisë hanit të lezit, është zoti Mehmet Ballazhi dhe e përshëndes nga zemër për nismën. Unë, si që cilësova, jam edhe autore teksteve këngëve. Kam një bashkëpunim me artistët aty në Macedoninë e Veriut, edhe në Shqipëri, Pajlon Anash. Por bashkëpunimi më i madh është me artistin Tahir Seferi, i cili është rapsod prej 60 vjet në skenë. Artisti me ta bën original kombëtar, që mbron originalitetin e folklorit pastër shqiptar. Bashkëpunimi im është prap me artistët e mëdhej Vëllezër Cidiu, edhe ata kanë televizionin e vet, kanë emisionin e vet, dhe ata po luftojnë, ata kanë një karrierë për 50 vitesh në skenë me folklor të pastër të kulluar. Ata e unë ka 4 ditë biles që ka dalë kënga ime me tekst bitë shqipes. Unë kam projekt tani, kam mbi 3-4 këngë që i kam shkruar edhe i presë të mi bëjnë ato Vëllezër Cidiu. Përsa i përket veshjes kombëtare, unë jam një respektuese e denjë e traditave. Unë poete jam, edhe si kur të isha artiste, do kisha zëjnë artistit, do kisha një karrierë edhe më të lartë. Por që të respektuesh veshjen kombëtare, kjo është adetarizmi më i madh, e sidomos për fenomenin femën. Sepse një femën, kur shkon në... Së pari respekton vetë vetën, po t'jeshe e veshme kombëtare. A e di qëfar simbolizon veshja kombëtare në një eveniment? Është një gjyrë patriotizmi. Edhe me gjithë shpirt, uroj gjithë shqiptarët që ta respekton veshjen kombëtare në çdo aspekt dhe në çdo aktivitet me temë kombëtare. A para pëlqeni veshjet e dibrës më shpesh kur i vishni? Unë kam veshjen time, sepse... E kam me plis të bardhë, për në gjuhën tonë i themi kësula. E kam këmishën e bardhë, e lekun e kam ble dhe e mbaj sepse nuk mundem që këtë marrë me qira veshjen kombëtare dhe që këtë me shtu. Ose ma mirë, ble dhe e kam time. Unë e kam veshjen kombëtare të vjerës time, që vjerëa ime 98 vjeqë ishte. Dhe unë e kam vjerën sot 99 vjeqë. Thot, unë kam lindë me kësullë në dhe vëtes me kësullë. Pse? Sepse si kur të burëron e kësulla mbi këvi. Ashtë të vërtet? Unë kam derë që transmitoj. Ta mirë që më vjenë zonja Miranda, po ju me gjithë të aktivitete, me gjithë të vullnetarizm të thomi, sepse besoj që nuk ju mbështet dhe nuk ju paguan asnjë, si a dilni mbanë dhe pse me ndoni që njerëzit e cilët kontribojnë të çështjet kombëtare, çdo ditë më pak mbështeten nga shteti? Unë betohem që gjithçka çfarë është aktiviteti imi mrena edhe jashtë trojeve etnike, unë vetëm nga gjepi. Tha, dikush tha pyeti, tha, ku i merr tha këto pare, tha, që bref sa kënej financim vetëm fëmijët e mi. Dhe i bekoj edhe nga varri i bekoj, sepse më mbështesin shumë. Me mbështesin djemët mu, me më financon djali. Mua mi ka bonjë një liber, jo një liber, po thot, ti vetëm ke paqë frimzim, ja liber. Trotë që më pushken penë, ja liber i tjetër,
që ka dal, ka dal to ka që më dha emër, ka dal to dit. Po. Ja libri parë që kam re që ke në maleve të Dibrës. Shife që fëri më zhi jep librit kjo pamje. A nuk është simbolat vetarizmi, plisi, e nësi të mos mbi themrën? Pa tjetër, po është më veçantë, sepse nuk kemi mësuar të shojmë gra që mbajnë plis, po përsëri shumë e veçantë, shumë të më thonë se. Një falenderim dhe një përshëndetje speciale kisha për drejtorin e shoqatës për trashëgimi dhe kulturë, zotin Shefki Selami. Prej tre vitesh, me nismën e vetë dhe me sponsorizimin e vetë gjithçka nga vetvetja pa sponsorizu askush, organizon festën e prisit prej tre vitesh dhe me plot fjallën unë e quaj ambasador të trashëgimisë kulturore. Sepse të organizosh një fest me shpenzime të uja e t'i thirrish të gjithë poet, artist, nga ana anës, të vinë të organizohen kalat të tovës, kjo është artë artistike, e ruajtje, e vlerave kombëtare. Kush ju jep mirënjohje, zonja Miranda? Ju jep shteti mirënjohje? Keni të paktën një falënderim pa buxhet nga ana e dikujt? Shteti as edhe promovimin e librave që i këm bo, nuk mi ka bo. As edhe një cent s'ma ka dhani. Vetëm me bazë gjepin. Përsa i përket mirënjohjeve, aty për shembull, në aktivitetin ku marr pjesë ose në një konkurs poetik ku marr pjesë, bazohen në cilësinë e vargut ku shkruhet edhe marr çmimin aty. Ma japin mirënjohje, ma për çmimin e parë, të dytë, të tretë. Ashtu si vjet keni marr 25 çmime, cilin e keni më të veçantë? 25 mirënjohje. Më të veçantin e kam atë të vendlindjes time, të cilin e pata përkushtuar vendlindjes unë, mora çmim të tretë, më ka dekoruar artistja kombëtare ajo Margarita Gjepa, që është presidente e shoqatës kulturore Jehona Shqiptare. Edhe bile e do doja ta recitoj atë poezi, por sa do t'ju thoja dhe unë të recitoni diçka. Atëherë, poezia që quhet Në Gjerdan Dibrës Mal i Parë, kjo do të bëhet këngë. Me lot në zemër e mallin gji, më lodha lule bjeshk e në vrri. Këngët e moq me drinit zi, tja që e reqit tim në kreni. Në Gjerdan Dibrës mali parë, gjdo resh njën me ty kërnar, së fështru e për mishu thar, burë të fjallës adetar. A vdyl frashu i prej të sknije, në req trimris mor besë dije. Më resh njën, tha me u bo amik, mos ljupase aqë që flik. Me u ti zotim kam kue, cu që djallë në sojni i shartue. U dha marrë me i thënë kuvenit, zidh dreshnjani në kryet venit. Në prehnin tanë, oreq i varë. Kerit trima e dhetarë, drite rrëjnë ku do kalëshue, emnin ty të kanë alëcue. Kjo është poezia që ka marrë shmimin e tret, me emocion e përcolla, sinqerisht, sepse nuk është pjesë në një televizion publik, ku e shef, ku të ndjek gjithë bota, kjo është edhe emocion i madhë. Ndërsa, poezia tjetër titulohet Troci në përsheku i jam i parë. Urdhoni. Besoj, gjatë bisedës, unë të cilësova që unë rrjedh nga një familje që është fis i parë në rrethin Dibrës. Troci nër bedena e brezët motit në përsheku i shpje Trocit. Mes në malë është beku prej Zotit, në Dibër trimave kastriotit. Fisi qanën histori, njohu i sheku i shpërtrimni, ka pedana ku do ka shkue, në pushke në besë ku do ka shnue. Në ta mëllëzana është beku prej Zotit, djepi trimave mëtë mësë motit, në pleqë të kullave shpje parë, në krye odash ku venë mentarë. Histori i vlerave shukullore, djem mentarë, trima ka i me kanë, të besës fjallës me ndi holë, në vepra shkruar në zdo anë. Troci parë, dre, trimash gjithmonë priesë, tu janë gritë emnin Reqit Dibrës, një vezirit i ka që fjalë në mejdan për balë me mdalë. Prej Turqie vezirja këthy, zbaj ku ven vezir me ty, zdu kalors as du as qerë në mejdan vetëm pa tjerë. Se jam troc orqen qafiri, s'ma din hujin as s'ma din renin, s'kam saraje për vezirin, s'kam o gjaqe për krye veni. Se zot shpije këtu jam vetë, staliroj kur me mardhi tretë, se korit i emrin e o gjakun gjall e vdik unë i vihakut.
shkëm kalar në trojtë mija, ty me flak në kula frëngjia. Shpikësh nikësh në lav dhe flet, se jam troc që mija vjet. Vite tu ta kanë grinë zanin, kur ja vun flakën sultanit. Slëm sultana në trojtë mija, brez pas brezi më gjëmojnë martinat. Dhe e barutit në reqë trimnis, me i faru shkjetë sërbis. Në kolesnjan në prit, mrapsh më u këthy, se që faros me matë mi. Zanin trocit kush e ka ni, du t'ja dish mirë hujën e ti. Kryre në venit s'ma dha kush me hatë ras me zor, veç me trimni e shpat në dorë. Ju bëjthirje o brezi tri, emën të madhë keni mbi kry, emënin troc mos e koritni, këto saraje mos i braktisni. Kjo ishte poezia trocin në përshepi jam i parë. Ashtu që tregon prej ardhjen e familjes suaj dhe shoh se sa krenari jeni me mbiemrin dhe sa shumë kultivoni në fakt çështjen kombëtare. Zonja Miranda, këtu erdhi dhe fundi i bisedës tonë. Nëse doni të përshëndeti publikun për fund, të urdhoni dhe sigurisht do dëgjojmë edhe raste të tjera. Të gjithë teleshikuesit që më ndoqën dhe ju për ftesën. Faleminderit. Dhe stafin TV Klan dhe uroj suksese. Unë do doja edhe diçka. Unë jam mbrojtëse fortë e dhunës kundër themeve. Shumë mirë, jeni dhe aty aktiviste. Aktiviste e dhunës kundrejt femnave. Unë kisha një poezi, por nuk e di nëse është koha, saj fliste rësira. E keni afër poezin? Po, e kam ndorë. Në regull, hajde ta shohim se është çështje e rëndësishme. Ta dëgjojmë dhe këtë si e keni trajtuar. Asaj i fliste e rësira. Shëmbëllimet e ngrohta i mori stohia, ëndra e saj u doqë si fia që i lirit të flakë, si një acar i akull në dimnin e përjetshëm të gjatë. E rësirë në zemër i pamoralshëm i nxore. Në nështruse sklavëruse veproj në krenari, super egoizmin dërgjeqëm e rësirë më vuri, autoritar sovran ecë në vedete duke ndërtuar fantazi. Pra paskenën tëndesh, kujdesur ironik, asaj e prishe ëndrën si një rol komik, virtytet tuaj e burrore i fundose në marrëzi, ushqie truri foli vetes qyqar pra paskenik. Të kuptosh një themën duhet 1 milion herë të jesh i zgjuar. Nuk është tren i dhimbjes të qoj ato në stacionet tua të marrëzis, dëshira tuaj e mizore ajo të plëcoj vetë veten e martirizuar, heshtja e saj e thellë është çmimi i ADN-së tënde e shkatëruar. Po, zonja Miranda, është një fakt të... Përshëndes të gjitha femrat që janë të dhunuara dhe ndjenë të ofenduara nga përbuzja e burrit. Një realitet i zymt ky për gruan shqiptare dhe me këto ngjarje të fundit tani jemi shumë të prekur në fakt në këtë aspekt, në këtë temë, por të paktën ne gratë të bëjmë diçka për të lëvizur dhe të ngrejmë zërin. Faleminderit edhe një herë zonja Miranda Troçi që ishit pjesë e mëngjesit në Klan Maqedoni. Do dëgjohemi edhe me raste të tjera pa derd, sepse vullnetarët dhe njerëzit të cilët kontribuojnë për çështjet kombëtare për ne janë çdo herë hero. Faleminderit edhe një herë dhe ju uroj një ditë të mbarë. Ditë të mbarë dhe suksese. Faleminderit për intervistën. Faleminderit edhe juve.